Kemi mbërritë pjesa e rezervuar për mysafirët e ftuar në studio, ndërsa flasim sot për një festival që ka shënuar edicionin e vet të parë, është mbajtur në Deçan, një festival që i është kushtuar ekskluzivisht fëmijëve, ndërsa aty u interpretuan këngë me tema mbi vendin, shkollën, ëndrrën, pasionat, ekologjin, humanizmin dhe shumë temat të tjera që i soli për mes programit të vetë festivali Ardhmëria. Për detaje më shumë, sot në studio i kemi ftuar koordinatorën e këti festivali, Besiana Memeli. Mirë se erdhe në studion tonë. Mirë se u qetëm. Faleminderit që erdhët sot Enkas për të folur për këtë festival, por unë fillimisht dua të di, Besiana, pse zgjodhe Deçanin? Jo, gjithmonë gjëra duhet të ndodhin në kryeqytete. Jemi mësuar që çdo gjë të fokusohet drejt kryeqyteteve, Shkupi, Tirana, Prishtina. Është investuar shumë pak dhe është bërë pak në aspektin kulturor për, po themi, ndoshta tingëllon keq, provincat apo vendet që konsiderohen provinciale, që unë do t'i quaja vende me shumë traditë dhe me shumë kulturë. Mos harrojmë se Deçani është vend i traditës dervishaqes të madh. Dhe kjo tradit s'ka se si të mos trashëgohet të gjeneratat e ardhshme. Në Prishtinë bëhen disa festivale, qytetet tjera mbajnë shumë festivale që unë mbase do t'jem kritike, por do thoja se koncepti apo emri festival tek ne është keq interpretuar dhe po them në një mas të dur është keq përdorur. Festivale shpesh në rastis të shohim në një festival për fëmijë, 50% e këngëve të cilat i kemi ndëgjuar edhe diku tjetër apo i kemi parë edhe në YouTube. Festivali mendoj se është një arenë e krijuesve për krijime të reja, për mesazhe të qarta, ku gara duhet të jetë e barabartë. Këto kanë qenë kriteret, këngët është dashur të jenë enkas të punuara për festivalin? Sigurisht, do më thënë, festivali Ardhmëria është punuar me kriteret e dura që për të quajtur një festival. Unë jam nga ato gjenerata që kam bërë karjerë, kam filluar karjerë në festival, edhepse në një moshë më të rritur, jo si fëmi, kujtoj me shumë nostalgji, nota festin e Shkupit, polifestin e Prishtinës, festivalet që fatkecish nuk mbajnë sot, por që kishin kriteret e tyre. Bi këto bazat të kritereve, mendoj se duhet të jenë edhe festivalet tona, të mos shëndrohen vetëm biznes, ku çmimet e para i merë dikur që bën një skenografi apo ku ta dion, po ku në fëmi investohet. E përmend e punën e biznesit dhe kam përshtypjen si kur vitet e fundit ka prindër që hezitojnë të dërgojnë fëmijet e tyre në për festivale dhe ka të atil që vendosin edhe të paguajnë për të marrë çmimet e para. Është një fatkeqësi, nuk mund të paragjykoj sepse nuk kam të dhëna konkrete. Sigurisht mund të mos jetë kjo praktik në gjithë festivalet, me gjitha të flitet shumë për të gjë. Unë them se kriteri parë që do të ikte nga kjo loj mardhanje, është atëherë kur drejtori i festivalit vë kontakt me autorët e këngëve dhe jo me prindërit, sepse prindërit janë të ndjeshëm, se cili prind është sensibël ndaj fëmijut, se cili dëshiron që fëmijut i të jetë fitues. Mendoj se një komunikim i drejtorit të festivalit, të drejtorve të festivalit me autorët e këngëve, ku sigurisht garantohet edhe kualitet, dhe një transparent se anta të juristë, të cilët pa dyshim duhet të jenë emra dhe personalitete shumë të njohur që në fushën e tyre nuk bëjnë kompromise, kjo pastaj garanton një lojë fairë dhe një zhvillim të talentit të fëmijëve sipas meritave, pa i marrë dhe pa i dhënë askujt më pak apo më tepër. Në eksperiencën tonë, ne nuk e kemi për herë të parë bërjen e një festivali. Shkodran Tolaj, po them kolegu im, bashorti im, është drejtori i festivali Dita Jonë në Kërqovë, i cili është mbajtë në dy edicionet e ti me shumë sukses. Edhe në Kërqovë u krijuan rrethanat pas 70 viteve të fitores qytetit që të bëhet diçka e mirëfill dhe një festival për sëmbari. Kur vijën themelet e shëndosha, Ardhmëria është e sigurt. Andaj, edhe festivali Ardhmëria në Deçan dëshironim që vërtet të vihen themelet të shëndosha në mënyrë që të ketë jetë gjatësi. Ne mund të prejudikojmë shumë për festivale, ato të cilat nuk janë në themelet të shëndosha, prishen me kohën dhe nuk mbahen më, për
X arsye. Mendoni që keni vënë atë bazën e Mirëfillt, bazën e shëndrushme, që ky festival me qenë tradicional dhe me pas vlerë mbi gjitha. Mendoj se po, sepse ne kemi zgjedhur një formulë që është praktikuar në Kërshov dhe në Deçan. Kemi zgjedhur formulën e nxjerrjes, zbulimit të talentëve nga qyteti fillimisht, sepse fundja misioni i një festivali është në zbulimin e emrave të ri. Pa gjelozi personale, ne jemi pedagog universitar, njëkohësisht jemi edhe pedagog udhëheqës të fëmijëve. Nesër mund t'i konsiderojmë edhe si rival, por jo, i konsiderojmë si të ardhme, të shëndosh, të cilët do t'na trashëgojnë atë që ne kemi me sukses nëse dim t'i orientojmë. Dhe mbi këtë bazë, në vitin e parë dhe në vitin e dytë, ne kemi zbuluar të themi nga festivali Dita Jonë në Kërshov, fëmi, të cilët sot janë prezent kudo në viset shqiptare, marrin çmime kudo në viset shqiptare, janë prezent edhe në kompeticionet për piano, pianisti i ri, ku një prej nxënësve tonë, Aldrinda Ari, mori çmim të parë, apo nxënës që kanë marrë pjesë edhe në festivalin e Shkodrës, që ka eksperiencë 53 vjeçare, dhe në Deçan ndodhi mrekullia që 7 fëmijë të Deçanit u zbuluan nga audicioni mbajtur në muajin mars, një audicion ku në juri ishim 3 njerës të fushës muzikore, unë, profesor Shkodran Tolaj dhe profesor Naim Gjoshi, dhe në mënyrë të pavarur votuam në bazë të votave tona dolën e vata solistë të mrekullueshëm, të cilët performuan për herë të parë në skenë, për herë të parë ndodhte një festival në Deçan, dhe kjo hapte një faqe të re për historinë e qytetit. Të përmendet muajin mars, Besiona prej asaj kohë ka nisur përgatitje, sepse ideja, besoj që ka rjetë më herët. Dua të lidhë dhe këtë, nuk ka festival që përgatitet për dy javë, as për një muaj. Sepse festivali don koneve që nga përzgjedhja e fëmijëve të qytetit, që nga komunikimi me autorët e këngëve, që nga punimi i këngëve të reja, që nga incizimi, miksimi, pasaj përgatitja teknike, skenografia, një fotografie, një fëmiju që të duhet për vidobim të do 2-3 ditë deri sa të vjenë. Po të nxjerë më të mirën. Sigurisht, çdo detalj do rëndësinë vet dhe kjo merr kohën e vet. Ne kemi filluar përgatitjen qysh në muajin mars, faktikisht në mars është mbajtur audicioni që na zbuloi edhe emrat e solistëve dhe një nga ata solistë për zgjedhur nuk u prit deri në festivalin Ardhmëria, ka marrë pjesë në festivalin e Kumanovës dhe në festivalin e Shkodrës, festivalin e 53 me këngë nga profesor Shkodran Tolaj, në Kumanovë mori çmim të parë, në Shkodër çmim të dytë, dhe në këtë festival ja u la radhën fëmijëve të tjerë për të qenë ai vetëm përshëndetës, me që ishte pa drejtë nëse do të konkuronte bashkë me ata që mezi prisnin ta shkelin skenën. Të ka pasur edhe fëmijë cilët për herë të parë, the 7, janë 7 fëmijë për herë të parë kanë dalë në skenë, për herë të parë në një mënyrë e kanë bindur vetën dhe kanë marrë lëvdata, edhe kritika në këtë rast se ata mund të dalin dhe me ta është punuar shumë, përveç talentit që kanë, është punuar shumë me këngët, se cila këngë ka qene dedikuar për fëmijun, varsisht nga natyra e fëmijut. Këngët e solistëve nga Deçani ka menaxhuar profesor Shkodrani, duke qenë se ishte domosdoshme të njihet fëmiju dhe kënga të bëhet si pas natyres fëmijut. Një fëmij që është më i ndrojtur nuk mund të këndoj një këngë superritmike, kështu me radhë, apo tematikat, varsish prej dëshirave, pasioneve të tyre. Dhe them se është një super produksion që është punuar me shumë përkushtim. Këngët janë incizuar një pjesë në Shkup, një pjesë në Tiranë. Solistët e Deçanit kanë punuar jashtëzakonisht shumë bashkë me profesorin Shkodran, po edhe kori që përfshinte 70 fëmijë, të cilët dinë çdo refren të këngës së festivalit. 17 këngë ishin në garim, 7 nga Deçani dhe 10 nga viset të tjera, që gjithmonë kanë ardhur në komunikim të drejtorit të festivalit me autorët e këngëve. Do dua këtu të falenderoj gjithë ata autorë të cilët kanë begatuar krimtarinë e këtij festivali dhe kanë bërë që ky festival të ngelet vërtet në histori dhe të lë gjurmët e veta të pashlyeshme. Këtu do të përmend producentin e një nga Shqipëria, Adrian Hila, kompozitorin nga Shqipëria, Jetmir Mehmeti, kompozitorin nga Kruja, Ylli Kalaja,
kompozitorin nga Kosova Rizado Lako, gjithashtu autoren Selvete Krasniqi, Milaj Mezinin, Hysni Klinakun, Avni Çahilin, Ardian Kastratin, të gjithë këto emrat të cilët me krijimet e tyre bën që fëmijet që erdhen nga Kruja, nga Shkodra, nga Tirana, nga Kërçova, nga Struga, nga Prishtina, nga Peja, vërtet të vinë me kualitetin që meriton ta ketë një festival, kështu që them jo vetëm unë, por ata të cilët kanë qenë prezent në këtë festival, së është bërë një punë e jashtëzakonshme dhe për Deçanin kjo është një institucion i ri që sapo fillojmë bardhë dhe urojmë të vazhdoj, urojmë që drejtori këtij festivali të ketë fuqi edhe energji krijuese edhe elan për ta vazhduar vitet të tëra dhe ne të tjerët të qëndrojmë pas në çështjet organizative ato që mund t'i ndihmojmë. Më duhet të them që prezent në këtë festival apo personalitetet që begatuan këtë festival. Këtu desha ndalem nga fotografitë e pam që keni pasur një numër të madh personaliteteve dhe jo vetëm nga fusha e muzikës, besoj që do t'i shohim prapë përmes fotografive të dalë nga festivali, cilat ishin komentet. Atëherë, zonja e madhe, Bilbili këngës Shqipe, Nexhmi Pagarusha, para prakisht ja kemi dërguar CD-n me gjitha këngët, dhe po i dëgjonte këngët njërën pas tjetrës dhe thoshte, më keni vu në siklet të jashtëzakonshëm se aqtë bukra janë këngët, sa unë nuk di kujt ja japë çmimin tim. Për herë të parë është praktikuar që çmimin e Nexhmi Pagarusha t'i dhurohet një fëmiju në një festival. Si që ishte festivali Armëria. Doli njëqme me emrin e Nexhmi Pagarusha, që do tjetë tradicional. Edhe sala ishte plot, Besiona? Sala në Palatin e Kulturës në Deçan i zë 400. I ka 400 ullëse, ndërkohë brenda ka qenë 1000 në pjesën e balkonit, në pjesën e poshtme, në ato shkallët të ullur, madje drejtori ja dhe djalin nga Kërçova, publiku në këmbë për të nderuar ikonën e muzikës Shqipe, ja dhe Abdyl Berisha, mysafiri përshëndetës nga Deçani, këtu post festum një takim me fëmi të cilët janë nga Deçani dhe kanë dëshirë dhe e lanë të madhë për të marë me muzikë, mua më bënë për shtypje një gjë. E para publiku i Deçanit, që mirë priste gjdo solist, pavarësish prej cilit cept të viseve shqiptare ka ardhë, gjë që do thotë se nuk ka lokalizëm. E dyta, mënyra e ati organizimi të bashkëpunimit njeri me tjetrin, që më bënë të shumë për shtypje, ne kemi qenë të mirë pritur. Unitetin në mënyrë. Kemi qenë të mirë pritur gjithandej nga Hotel Pashtriku deri tek Saloni Jeta që është përkujdesur për grimin tim, apo nga Studio Fashion Ylka dhe Kaltra për veshin që ka bërë mrena 24 orë dhe enkas për festival. Madje na ka vazhduar një komunikim edhe sot edhe në çdo paraqitje kanë dëshirë që të jenë pjese atyre paraqitjeve të mija. Në këtë rast dua të them që në Deçan, unë jam bindur dhe gjithë janë bindur që Deçanit nuk i mungon asgjë nga krye qyteti. Edhe studiot e modës, edhe salonet e grimit, edhe mikpritja e njerëzve dhe bujaria e njerëzve, madje mund të jetë më e madhe se sa në një qendër më të madhe, po pastaj publiku që është shumë zemërzhier. Ka shumë publik, është kjo një dëshmi se Deçani ka pasur një vojë për një festival? Padyshim, mezi e kanë pritur, madje aqë me kënaqësi është pritur ky festival, sa që është në base i vetëmi festival, ku se cili fëmi është të jetë i lumëtur me suksesin që ka rritur, të jetë i knaqur me suksesin që ka rritur, pavarësisht a janë raditur në çmimet e treta, të dyta apo të para, të gjithë të lumëtur, të gjithë të gëzuar dhe të gjithë të knaqur me suksesin që kanë rritur. Dua të ndërlidhem të prezenca e personaliteteve, zonja Nexhmi decidivisht të shprehur atë natë, kur kryetarja dha edhe mirënjohjen e qytetit, që edhe nëse vdes, nuk
mos më vajtoni, nuk duhet të vajtoni, duhet të qeshni dhe do të shkoj e lumtur në atë botë, duke parë këtë ardhmëri me cilën keni punuar jashtëzakonisht shumë, duke parë këtë cilësi, duke parë këta fëmijë dhe këtë trashëgimi kulturore, e fascinuar nga niveli i këngëve, niveli i fëmijëve, niveli i organizimit. Drejtori i festivalit të Shkodrës, festivalit që për 30 vite me radhë është drejtor i atij festivali ku interpretojnë fëmijët live, do të thoja është kulmi i festivalive për fëmijë. Jashtëzakonisht i entuziazmuar me nivelin e festivalit, duke dhënë fjalët më të mira, duke i pëlqyer se ky festival është institucional dhe jo privat, sepse i qëndron pas komuna dhe kryetari i komunës zoti Rasim Selmanaj, pas çka se Ministria e Kulturës ka parë të arsyeshme që mos ta përkra deçanin, duke mos e përkra dhe festivalin, dhe të japin mjete për festivalet që çdo vit financohen edhe kanë kaluar paka shumë në rutinë, por kjo nuk na ka penguar që të vazhdojmë misionin ton dhe qëllimin ton për të arritur këtë që arritëm dhe drejtori i festivalit të Shkodrës kishte qenë edhe në festivalet të tjera në vendet të tjera dhe thoshte se është diçka që po ndodh për herë të parë në Kosovë. Andaj vendosi që çmimin e tij, çmimin e festivalit të Shkodrës, t'i adhuroj një vajze nga Deçani, një fëmiu nga Deçani, a i vendosi që çmimi që do t'i ipe i vajzës, Anjeza Rustemaj, t'i mundësoj asaj që në 2016 në qeshorë në festivalin e 54 të merë pjesë në festivalin e Shkodrës, që të gjithë e kanë pretendim, do me thënë, të gjithë të mirë. Me të vërtet është një shmim shumë i rëndësishëm, një shmim shumë i rëndësishëm. Duat dalë këtu, Besiona, përfundon gjithë shka me këta fëmijë në kohën kur marrin çmimet, apo cila do t'jetë përcjellja që ju si organizator, si drejtues të këti festivali, do t'ju bëni këtyre fëmijëve që kanë treguar vlerën në këndim? Ne në bazë të praktikës, në Kërshov është praktikuar që më njëherë pas festivalit të gjithë fëmijët kanë shprehur vetë dëshirë dhe prindrit që fëmijët të orientohen, mos të mbeten me këtë këngë dhe të kënaqen me këtë paraqitje, e njëjta gjë po ndodh edhe me prindrit e veçanit, të cilët duan që t'ja besojnë fëmijët e tyre dikujt, dhe duan që ata fëmijë të orientohen nga ne, pa çka se koha jonë është shumë e limituar. A jeni ju të gatshëm që edhe pas festivalit vazhdoni të jeni prangë këtyre fëmijëve? Duhet, me do e mos, nëse fëmijët janë pjesa më e shenjtë. Ne, citoa edhe njerë, japim mësim në universitet, por gjithë shka fillon nga themeli. Nëse këta fëmijë orientohen mirë që nga shkolla fillore, që nga shkolla e mesme, marrin një kulturë muzikore që duhet të marrin, sigurisht që ardhmja jonë edhe muzikore, edhe aktualiteti në tregun muzikor do të ndryshon me kalimin e viteve, sepse këta fëmijë do të rriten me muzikë të shëndosh. Andaj, investimi më i madh, them se edhe koha është e padhimshme kur bëhet fjalë për të talentuarit. Mua më ka bërë përshtypje numri shumë i madh që na ka ardhur në audicion, diku rreth 300 fëmijë. Dominuan vajzat apo djemt? Dominojnë vajzat gjithandej. Kemi më pak djem, kemi mungesë të djemve, po ata djem që i kemi shumë të mirë. Janë djem që e duan muzikën, por mua më bënte përshtypje numri shumë i madh dhe të gjithë shumë të talentuar. Kjo na detyroi që të marrim 7-10 antar të korit, në ndërkohë që planifikonin diku 30, u dyfishua, sepse vitet e ardhshme do të vinë në shprehje dhe solistët e korit të parë dhe korit të përgjithshëm, duke kaluar nga kori në pjesën solistike, por para praktikisht kanë marrë një eksperiencë në këtë edicionin e parë, kështu që them se është bërë një punë që ja ka vlej dhe që është vlerësuar jashtëzakonisht shumë. Është vlerësuar, besoj edhe për një arsye tjetër shumë të veçantë. Ju të dy, si ju si Shkodrani, njiheni si i thartë, do të thoj, atë muzikës së pasër, muzikës të bukur shqipe. Jemi munduar edhe në kohë shumë të vështira të mos dëvjojnë. Dhe ndoshta edhe ky ka qenë një shkak shumë i rëndësishëm pse prindërit kanë dashur gjithsesi të jenë pjesë e këtij organizimi dhe tua besojnë fëmijët e tyre juve. E vërtet. Do thoja që e mira do të ishte që drejtorët e festivaleve të jenë vetë njerëz të skenës, të kenë bërë paraprakisht karrierën e tyre, që të jenë garancë për transparencë edhe garancë për evenimentet suksesshme. Në momentin që përzihet biznesi me muzikë dhe një biznesmen apo një ta quaj
njëri ignorant në fushën e muzikës merret me një organizim apo me një festival, atëherë veç lindin dilema se cili është qëllimi final apo cila është arsyeja e organizimit të një evenimenti. Them që e mira është që ne vetë kemi provuar skenën, ne vetë kemi provuar edhe prapa skenat, vetë jemi votuar, andaj e dim se sa të ndjeshme janë këto punë, dhe më duhet në këtë rast të falenderoj të tre antarët e jurisë, zonja Shipe Alili, redaktore e emisioneve të fëmijëve pranë Radio Televizionit Kosovës, profesor Sabaudin Zhutën nga Shkupi dhe kompozitorin nga Shqipëria Naim Gjoshi, të cilët në mënyrë të palodhshme kanë dëgjuar këngët në CD pa emra, pa autor, për të mos undikuar dhe kanë votuar, votimin e pare kanë bërë. Pastaj në provën generale sërish kanë parë vetëm fëmijët dhe kanë votuar sërish dhe vendimet e fundit finale i kanë marë gjatë shfaqjes, do me thonë në pjesën që paka shumë kanë ditur ku do të pozicionohet, por vendimet finale janë marë pas interpretimit të fëmijëve, gjatë pjesës së mysafirëve, kur juria tërhiqet, dhe ne, në mënyrë shumë transparente, kemi dokumentacionin e grumbulluar, që për çdo eventualitet, edhe pse nuk ka pas nevoj, të kemi ato të dokumentuara për arsye të transparencës. Dua të falenderoj edhe njëherë kryetarin e komunës në emër të fëmijëve në këtë rast, jo në emrin tim, apo të drejtorit festivalit, për interesimin e tij të jashtëzakonshëm. Është një prej atyre kryetarëve që ka qëndruar 12 orë në audicion, i ka ndjekur fëmijët, ka trokitur në dyert e sponsorëve, ka gjetur mënyra për të gjetur buxhet edhe pse për të kompletuar këtë festival. Edhe pse vështirë, sepse buxheti është shumë i limituar për kulturë në komunën e Deçanit, por ja, kur dëshirohet diçka, arrihet. Mos të harroj të falenderoj edhe këngëtarin e famshëm të folk rokut, grupit legendar i Lirët, Shëmsi Krasniqin, i cili ishte prezent në festival dhe interpretoi Rini Thuaja këngës në duet me profesor Shkodranin, një këngë që është kompozuar nga vetë Shkodrani dhe është shkruar nga një deçanas. Teksti është i Mentor Thaçit, që është një vërdimtar, u prit jashtëzakonisht mirë, ndërka që festivali është hapur në mënyrë poshtu spektakolare me himnin e festivalit, që është Gjamadan i Ri, një gjamadan për fëmijë do të thoja, që kam bindjet plot që është një prej hiteve më të mëdha për fëmijë, që është interpretuar nga solistët dhe kori i festivalit, që është kompozuar po ashtu nga profesor Shkodrani, do të thotë nga nisja, nga fillimi që ka qenë 6-0-0, ashtu si që ishte paralajmëruar e që rallë ndodhë, deri te finalizimi, mendoj se gjithë shka ka qenë nën kontrol dhe është një eveniment që ja vlen të mbahet mend dhe do të mbahet mend shumë gjatë. Prezent ishte edhe kryetari i komunës së Ulqinit, që ne kërkuam nga i, po do të kërkojmë edhe nga mërgjimtarët, që në edicionit e ardhshme të përfshihen edhe fëmijët e pjesës malësorve, po themi jo të malitzi, dhe fëmijët tanë mërgjimtarë që t'jenë pjesë edhe diaspora e këti festivali. Edhe pse e rëndësishme e festivaleve është që ja, fëmijët po komunikojnë njëri me tjetrin, kanë këmbyer numrat e telefonit, nifen dhe frymojmë së bashku, pavarësisht në cilin cep jetojmë. Folet me shumë dashuri për këtë festival, unë po ju falenderoj shumë që erdhët sot dhe po shpresoj me shku gjithë shka mbarë edhe në edicionet e tjera. Unë ju falenderoj shumë, e ndërkohë që do dua në fund të përmend në base çmimet janë të rëndësishme që janë marë në atë festival, është vendosur nga juria, për t'ju dhënë një shtytje më tej për fëmijëve, me që është një emision që i dedikohet festivalit Ardhmëria, do të përmend çmimet junior, që ne i praktikojmë të japin me vota vetë fëmijët, do me thënë solistët, votojnë njeri për tjetrin, dhe në bas të votave të tyre, dalin tre çmime të juniorëve, që çmimi i tretë i takoi djalit nga Struga, Dion Rashitit, çmimi i dytë Vanesa Jasiqit nga Deçani, dhe çmimi i parë Bubrecit Problematik, një djalë shumë i shkat, Fation Dobraj, po ashtu nga Deçani. Këto çmime për kategorinë e fëmijëve 6 deri në 9, realisht 7 deri në 9. 9 deri në 12, pastaj ishin çmimet që i ka dhënë juria me votat e tyre. Këtu do të përmend tre çmimet të treta, Ermira Kastratin nga Prishtina me këngë të Riza Dolakut, pastaj Engji Mustafën nga Deçani,
dhe një çmim tjetër i tretë që i takoi këngës nga Shkodra, Vivian Mehmetit, Bu, me kompozitori Etmir Mehmetin. Dy çmime të dyta që shkuan në Tiranë për Adrian Hilën dhe këngëtarin Marko Strazimiri dhe në Kërçov për autorin e këngës Shkodran Tolaj dhe solistin ton të talentuar Aldrin Deharin, nxënësin ton njëkohësisht, dhe çmimet e para mbetën në Deçan për Arbenita Çekun, e cila ishte edhe veshur në mënyrë shumë madhështore me emblemën e UÇK-s, një këngë dedikuar Kosovës dhe Deçanit që përfshinte të tërë historinë ton lavdishme edhe të vetë Deçanit, ku luftrat kanë shkatruar shpesh gjithçka, po ku kënga nuk është ndalë asnjëherë dhe dëshira për të jetuar dhe të frymuar. Dhe çmimi i parë i publikut, që ishte barazvlefshëm me çmimin e parë të jurist profesionali, i takoi po ashtu djalit nga Deçani, Elton Tolajt, me këngën Feston Vokshi e Deçani. Dhe paralel me këto çmime, çmimin e çmimit pagarusha i takoi Brendisa Nitaj, çmimi i komunës së Deçanit i takoi kompozitorit Ylli Kalaja me solistën Jasmina Dervishi, çmimi i Shkodrës i takoi Anjeza Rustemajt me këngë të Shkodran Tolajt, vajzës nga Deçani, dhe unë danë çmimet për autor, orkestruesi më i mirë Riza Dolaku, producenti më i mirë Adrian Hila, autori muzikës më i mirë Hysni Klinaku, po themi muzika më e mirë, teksti më i mirë për Shamil Aliun, autor nga Kërçova, për këngën Djalë me Traditë, debituesi më i mirë Fation Dobraj, zëri i sarmes Engji Mustafa, do të çmime dytësore të cilat juria i vendosi bashkë me prezantimin skenik që i takoi një vajzë nga Prizreni. Ishte një mori e çmimeve që i vlerësoj të gjithë fëmijët dhe autorët që kurorzuan këtë festival të sukseshëm. Se cila këngë, se cili interpretim, se cili këndues me vlerat që ka shfaqë? Mendoj se është të bërë një punë shumë transparente dhe unë kur flas me shumë dashuri për Deçanin, si kur tjetë vendlindja ime, kam thënë që atë natë kryetari komunës ka vendosur për një çmim mirënjohje e qytetit për kontributin që kam dhënë në këtë festival që mu dha atë natë, dhe unë jam shprehur decidivisht që 24 orë do t'jem në gjendje gatishmërie, që nga eksperienca ime profesionale ose nga dija ime profesionale të japë për ngritjen e ati vendi, të atyre fëmijëve, të kulturës, ati qyteti, sepse e meritojnë. Shpresoj të keni sukses në gjithë këtë. Faleminderit që jete. Faleminderit edhe juve. Uroj që së shpejti të shihemi së bashku me Shkodranin ose Shkodran Tolaj bashkë me këngëtarin Shemsi Krasniqi, sepse projekti i radhës që do të jetë është një duet që mendoj se do të jetë një hit i radhës nga dueti ndryshe unë dhe Shkodrani, siç janë mësuar të na shë publiku, do ta shohin Shkodranin në bashkëpunim me Shemin, që e përshëndes dhe orkestruesin Florent Boshnjaku, një këngë kjo e autorit vetë Shkodranit, dhe një këngë që po e presim për të kënga magjike që duhet na vjen nga Adrian Hila, por sërisht Shkodrani gjatë këti viti do tjetë në bashkëpunim me kolegë të tjerë, presim një duet me një kolegë të dashur tonin që duam të alëm surprizë deri në momentin e shfaqjes të kënga magjike. Besoj shumë i senerisive do t'i cilni për mes emisionit Bonbon dhe televizionit Biseli. Dhe unë ju falendroj jashtë zakonisht shumë për kohën, për mundësin që na jepni. Puna artistit është e vlefshme atëherë kur bëhet publike, dhe ju e jeni ata që jepni vlerën e vërtet dhe që e bëni publike për opinionin. Faleminderit shumë. Faleminderit.